Nga 43 ambasadorët në detyrë aktualisht, vetëm njëri është shqiptar, edhe emrimet e ardhshme do t'jenë vetëm Maqedonas. Fatime Fetaj nxjerr në pah mos zyrtarizimin e përdorimit të gjuhës shqipe në institucione, përfaqësuesit e BDI-s tashmë nuk përmendin çështjen e gjuhës. Komuna e Çajirit prin listën e votuesve të dyshimt me 17.000 votues të kontestueshëm bindshëm në vend të parë. Akoma pa hyrë në përmbajtje, pushtetit opozita përplasën për procedurat parlamentare gjatë debatit për ndryshimin e ligjit për procedurë penale. Mirëmbrëma të ndëruar shikues dhe mirë se takohemi sërish kësaj radhe me edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Shenja. Nga 43 ambasadorë të Maqedonisë të cilët kryejn detyrën në ambasadat jashtë vendit, vetëm një është shqiptar. Bëhet fjalë për Naim Mehmetin, ambasador në Danimark, ndërsa pjesa tjetër janë të gjithë jo shqiptar. Siç mëson televizioni Shenja, edhe ambasadorët të cilët do të mbrohen së shpejti në Turqi, Brazil dhe Bullgari janë maqedonës. Vetëm një nga 43 ambasadorët të cilët përfaqësojnë Maqedoninë rezulton të jetë shqiptar. Sipas dhënave të Ministrisë së Jashtme të Maqedonisë, i vetmi ambasadori shqiptar është Naim Mehmeti, ambasador në Mbretërinë e Danimarkës, i akredituar para përfundimit të mandatit të parë të presidentit aktual. Dy të tjerë të cilët figurojnë si ambasador, Shpresa Jusufi në Turqi dhe Refet Hajdari në Zvicër, në fakt janë njerëz të dytë që në gjuhën e diplomacisë nënkupton diplomati dërguar nga Ministria e Jashtme. Fuqia të cilëve kuptohet se është më e vogël se ambasadorit. Televizioni Shenja mëson se së shpejti, për ambasador në Turqi do të emrohet Zvonko Muçunski, i propozuar ky nga Ministria e Jashtme e Maqedonisë. Dy ambasadorë të cilët pritet të dekretohen nga presidenti. Burimet e televizionit Shenja njoftojnë se janë Ivica Bocevski në Brazil dhe Marian Gjorgjev në Bulgari. Ndërkaq, Zvicra dhe Katari për momentin mbeten pa ambasador të Maqedonisë. Së shpejti do t'i përfundoj mandati edhe ambasadorit të Maqedonisë në Belgjik, Lazare Lenovski, i cili ishte propozimi BDI-s për ambasador. 7 është numri ambasadave që nuk kanë për zot diplomat të dekretuar nga presidenti, qoftë ai i propozuar nga qeveria ose ministria e jashtme. Zvarritja e zgjedhjes së ambasadorëve në shtete të cilat në të njëjtën kohë veprojnë me ambasadat e tyre në Maqedoni, nënkupton rrezik për gjysmë ngrirjen e marrëdhënieve bilaterale. Vlen të theksohet fakti se edhe ambasadorët e Maqedonisë në Shqipëri dhe Kosovë nuk janë shqiptar. Kontesti me mos dekretimin e ambasadorëve shqiptar vjen si pasojë mos njohjes së legitimitetit të presidentit Gjorgi Ivanov nga ana e BDI-s. Sidoqoftë, BDI nuk ngeli konsistente në këtë qëndrim, pasi përfaqësuesi i saj mori pjesë në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë, të thirrur pikrisht nga presidenti Ivanov. Akoma shumë institucione shtetërore dhe publike shkelin me dy këmp parimin për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat të garantuar me kushtetutën e vendit. Në më shumë se gjysmën e institucioneve nuk respektohet përfaqësimi adekuat prej 25%, ndërsa edhe rritja nga vitin e vit është gjithmonë më shpërfillëse. Raporti i avokatit të popullit për vitin 2015 shpalos të dhëna antikushtetuese në sferën e përfaqësimin të drejtë dhe adekuat nëpër institucionet shtetërore. Për dallim nga viti 2014, kur shqiptarët përfaqësoheshin me 18.6%, në vitin 2015, ky numër shënon rritje për vetëm 0.2%, pra 18.8%. Nga gjithsej 51 institucione, përfaqësimin e cilëve e shpalos ky raport, shqiptarët plotësojnë përfaqësimin vetëm në 16 institucione, që do të thotë në 35 institucione tjera, shqiptarët janë të papërfaqësuar në mënyrë adekuate. Bazuar në progresin e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat që nga viti 2008 deri në vitin 2015, periudhë kjo e koalicionit VMRO-DPMNE dhe BDI, për 7 vite, përfaqësimi i shqiptarëve është rritur për vetëm 6.04% apo 0.86% mesatarisht çdo vit. Mes periudhës vjetore 2014, ku të punësuar në këto institucione kanë qenë 108.828, në vitin 2015, punësimi ka arritur në shifrat 120.513. Të ndara këto në baza etnike, numri të punësuarve Maqedonas është rritur për 8.580, ndërsa i shqiptareve për 4 herë më pak. Respektivisht, gjatë 2015-ës janë punësuar vetëm 2.454 shqiptarë. Ndër institucionet në të cilat shqiptarët janë të përfaqësuar janë kryesisht ministrit me cilat udhëheq BDI,
apo posedon zëvendës ministra dhe sekretar shtetror, si Ministria e Ekonomisë, e Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor, Shëndetësisë, Kulturës, Veqeverisjes Lokale, Ministrinë e Punëve të Jashtme, Ministrinë e Arsimit, të Drejtësisë, si dhe dy sekretariatet, ai për çështje evropiane dhe ai për implementimin e marrëveshjes së Ohrit. Ndërkaq, përfaqësim adekuat nuk ka në ministrinë dhe organet më të rëndësishme shtetërore që për 7 vite, përfaqësimi ka çaluar ose ka ngecur, si për shembull, në Ministrinë e Brendshme, të Financave, të Bujqësisë, të Shoqërisë Informatike, të Mbrojtjes, të Transportit dhe Lidhjeve, të Punës dhe Politikës Sociale, në Sekretariatin e Përgjithshëm dhe atë Ligjvënës, si dhe në Komisionin për Parandalimin e Korrupsionit. Gjithashtu, përfaqësim jo adekuat ka në gjykata, si në atë kushtetuese, Gjykatën e Lartë Administrative, Gjykatën Supreme, të Apelit, Gjykatat Themelore, si dhe në Këshillin Gjyqësor të Republikës së Maqedonisë. Gjendja e njëjtë është edhe në Prokuroritë e Larta Publike, Prokurorinë Publike dhe Prokuroritë Themelore Publike. Përfaqësimi antikushtetues nuk mbetet paprekur edhe në ndërmarrjet publike. Bazuar në Kushtetutën e Republikës së Maqedonisë dhe Marrëveshjen e Ohrit, në të cilën BDI për 4 mandate mbështet platformën e saj, institucionet obligohen që 25% nga numri i përgjithshëm i të punësuarve të jenë shqiptar. Mirpo, Partia Shqiptare në pushtet, nga ana tjetër, edhe më tej nuk po gjen një mekanizëm që do të sankciononte institucionet për mos respektimin e këtij parimi, edhe pse prej 4 mandatesh në qeveri paralajmërohet krijimi i një mekanizmi ligjor që do të obligojë të gjitha institucionet që 25% nga numri i të punësuarve të jenë shqiptar. Sqarimi i prokurores Fatime Fetaj nga Prokuroria Speciale se ligji nuk i lejon të përdor gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare në procedurë penale, aktualizoi sërish çështjen e përdorimit zyrtar të gjuhës shqipe. Kjo çështje herë trumbetohet si e kryer nga BDI-ja, e herë edhe vetë ata e pranojnë ngjecjen në këtë drejtim. Por tashmë, 3 mandate të njëpasnjëshme, asnjëherë nuk është rihapur politikisht çështja e gjuhës shqipe nga Partia e Ahmetit. Prokuroria Fatime Fetaj gjatë publikimit të veprës së re që do ta hetoj Prokuroria Speciale, sqarimet i bëri në gjuhën maqedonase duke thënë se ligji nuk e njeh gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare në procedurë penale. Kjo deklaratë ishte kretësisht në kundërshtim me deklarimet e shumta të drejtuesve të Partisë Shqiptare në pushtet Bashkimit Demokratik për Integrim se gjuha shqipe është tërësisht zyrtare në gjithë vendin, por edhe këta të fundit në shumë raste kanë qenë konfuz për këtë temë, duke dhënë vlerësime diametralisht të kundërta. Vetë kryetari i BDI-s Ali Ahmeti gjatë zgjedhjeve të vitit 2011 brenda 24 orëve jepte dy deklarata diametralisht të kundërta. Në tubimin parazgjedhor në Kumanov pati premtuar se do ta zyrtarizoj tërësisht gjuhën shqipe në Maqedoni, ndërsa të nesërmen, gjatë tubimit në Negotin të Kostivarit, tha se gjuha shqipe është tërësisht zyrtare. Çështja e gjuhës shqipe, ju që të gjithë e dini, ne kemi votuar një ligj në parlamentin e Maqedonisë, ligj i cili nuk i knas nevoja për shqiptarët. Të mos flasim për gjuhën shqipe tërësisht zyrtare. Por edhe pas marrjes së mandatit, BDI nuk zgjodhi dilemat për zyrtarizimin e gjuhës. Kësaj radhe vetë Ahmeti ishte kontradiktor brenda ditës së njëjtë dhe në deklaratën e njëjtë. Fillimisht tha se gjuha shqipe është zyrtare dhe disa sekonda më pas pranoi se zyrtarizimi i plot i gjuhës mbetet për mandatin e ardhshëm me arsyetimin se proceset duan kohë. Gjuha shqipe është në proces të mbarë dhe gjuha shqipe si pas kushtetutës dhe marrëveshjes së Ohrit është gjuhë zyrtare dhe në Maqedoni dhe në asnjë vend tjetër nuk ka gjuhë të parë dhe gjuhë të dytë, por ka vetëm gjuhë zyrtare dhe gjuha shqipe është zyrtare, por është në proces dhe në mandatin e ashëm sigurisht që këtë çështje përfundimisht do mbyllet, siç janë mbyllur shumë çështje të tjera. Proceset duan kohë, proceset duan angazhim dhe proceset duan durim. Në shumë raste, drejtuesit e BDI-s patën deklaruar se shqipja është tërësisht zyrtare, por akuzuan funksionarët Maqedonas për obstruksione në përdorimin e dy gjuhësisë, por opinioni u trondit nga një skandal i dy ministrave të BDI-s, Fatmir Besimit dhe Tahir Hanit, të cilët në një takim zyrtar, njëri tjetërit i flisni në gjuhën maqedonase. Средствата во однос на втората компонента, каде може заедно да...
Drejtuesit e BDI-s dolën edhe me arsyetime se Shqipja tani më është tërësisht zyrtare në Parlamentin e Maqedonisë, ndërsa has në probleme në institucionet e tjera, por në dy mandatet e fundit, që nga viti 2011, dy nën kryetarët e kuvendit, Suzana Saliu dhe ai aktual Rafiz Aliti, nuk kanë arritur të udhëheqin asnjë seancë plenare në gjuhën shqipe. Saliu ankohej se kryetari i Parlamentit Trajko Veljanovski nuk i lejon të përdor shqipen, ndërsa Aliti thotë se seanca do t'i udhëheqë në gjuhën shqipe, por një nga marrja e postit, ai asnjëherë nuk u ul në ulësen e parë të kuvendit. Komisioni i Shtetëror i Zgjedhjeve ka publikuar listën me emrat e personave të cilët do të kontrollohen në teren. Kësaj liste i prin Bindshëm Çairi me 17.000 votues, 6.000 më shumë se Kumanova në vend të dytë. Procesi i kontrollit në teren deri tani po vjen pa probleme, ndërsa duhet të përfundojë deri më 3 prill. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ka publikuar listën me emrat e personave të cilët do të përfshihen në kontrollet e terenit. Sipas kësaj liste, më së tepërmi votues të dyshim në listën zgjedhore, të cilët këtyre ditëve po kontrollohen në teren, kanë në Çajir edhe atë 17.021. Në listën për komunën e Çajirit janë edhe të dhënat për komunën e Butelit dhe Shutu Orizarës. Pas Çajirit vjen Kumanova me 11.676 votues të dyshim. Pastaj vjen Karposhi me 6.864, Qendra me 6.722, Tetova me mbi 6.000 të dyshuar, Gazibaba 5.720, në Kostivarja në afer 5.000, ndërsa në Manastir afer 4.000. KSZ ka marrë vendim dje që të gjitha emrat e votuesve të dyshim do të publikohen në faqen e saj. Nga ky komision kanë bërë të ditur se vazhdimisht janë në komunikim me sektorët dhe zyrat rajonale në vend dhe përmes tyre po e ndjekin nga afër procesin e kontrollit të terenit. Ata njoftuan se deri më tani procesi i kontrollit të terenit ka kaluar pa probleme serioze, ndërkaq pritet të përfundojë deri më 3 prill. Nga partia opozitare LSDM kanë bërë thirrje deri tek KSZ-ja të përgjigjet nëse deri më 5 qershor nuk janë caktuar të mbahen zgjedhjet, do të ketë listë zgjedhore të besueshme. Ata theksojnë se ka 124.000 votues të dyshim që KSZ nuk do të kontrollojë, ndërsa nuk ka arsye hytyrë për këtë veprim. Deri te MPB-ja janë dhënë mbi 75.000 votues që të kontrollohen në dorë, dosje pas dosje, po ashtu mbi 71.000 janë dhënë në Ministrinë e Drejtësisë në evidencën AM të kontrollohen në certifikatën e lindjes. Kjo duhet të mbarojë deri më 31 mars. Për dy ditë, kanë thënë nga LSDM-ja. Nga partia Zajevit presin se si do të pyesin pra se si do të fshihen gjithë këto votues të cilët nuk kanë të drejtë të jenë në listën zgjedhore. Mes tjerash, LSDM ka kërkuar nga KSZ-ja që të tregoj parafatet dhe mënyrën në bazë të së cilës do të pastrohet lista zgjedhore. Debati për propozim ndryshimet e ligjit për procedurë penale ngeci që në procedurë LSDM opozitare kërkoi që propozimin të arsyetojnë përfaqësues të qeverisë, ndërsa nga VMRO dhe PMN-ja u arsyetuan se propozimet e deputetëve nuk i arsyetojnë ministrat, pavarësisht se rregulloria e kuvendit parashikon ndryshe. Për ndryshimin e këtij ligji duan votat e 2/3 të deputetëve, ndërsa PDSH-ja thotë se nuk do ta përkrahë këtë propozim. Ve fajke ushte poveke nervoze zato što sega sledat izbori i ke treba da ispadite da soče da su regjarite. A to je da ka treba da imunujete programa, treba da... Propozimi ligji për procedurën penale i ka përplasur VMRO, DPMN-n dhe LSDM-n në Komisionin për Sistem Politik. Opozita Maqedonase ka kundërshtuar fillimin e seancës pa prezencën edhe të përfaqësuesve të qeverisë, ashtu siç kërkon neni 121 alineja 2 e rregullores së kuvendit, ndërsa debati ashpër u zhvillua kur kryetari i komisionit Vladko Gjoçev tha se kuvendi ka pasur praktik që të mos të rras përfaqësues të qeverisë kur ligjet i propozojnë deputetët. Deri më tani, praktika në kuvend është se gjithmonë kur kemi pasur ndryshimet e ligjit të dorëzuara nga deputetët, merë pjesë deputeti, respektivisht propozuesi ndryshimeve, ndërsa përfaqësuesit e qeverisë marrin pjesë kur qeveria është propozues. Deklarata e këtij Gjorçevit sipas LSDM-s ishte skandaloze pasi ka dëshmuar që partia e tij, VMRO dhe PMN, vazhdimisht shkel rregulloren për punën e kuvendit, përderisa nga partia opozitare akuzonin VMRO-n dhe BDI-n se me këto propozim ndryshime i mbrojnë 10 anëtarët e familjes në pushtet. Deputetja Renata Deskovska pyeti nëse valli dhe 24 dhjetori i vitit 2012 duhet të shndërrohet në praktik. Stavo 2, ku është deneska se primenuva, glasi: Neni 2 i cili sot zbatohet thotë: Në seancë të trupit punues, kur shqyrtohet propozim ligj,
ose akt tjetër në leximin të dytë, në mënyrë obligative është prezent dhe në punë merr pjesë përfaqësuesi qeverisë dhe përfaqësuesi dorëzuesi të propozimit të cilit shqyrtohet. Nuk guxoni të thirrni në praktik jo sipas rregullores. Do të thotë është turp të thonë se deri më tani keni punuar në kundërshtim me rregulloren. Nesër mund të ndodhë që dikush t'i dëbojë këto gazetar këtu dhe neve si opozitë dhe të thoni na fani ne kemi praktik nga 24 dhjetori vitit 2012. Pas gjysmore pauz, deputetët e pushtetit dhe opozitës vazhduan me debat dhe fyerje mes veti, ashtu edhe siç mund të shihet, përderisa nga PD-i nuk u prononcuar për të arsyetuar këto propozim ndryshime në ligjin për procedurë penale, nga PDSH deputeti Bekim Fazliu tha se nuk do ta mbështesin atë. Ai u përgjigj se ky propozim është i vëmëror dëpëmënesës dhe PDSH nuk do t'i jap përkrahje. Propozim ndryshimet e ligjit për procedurën penale të propozuar nga deputeti Musa Ibrahimi nga BDI dhe deputetja e vëmëror dëpëmënesës Svetlana Jakimovska parashikojnë shtyrjen e afateve për palën mbrojtëse dhe krijojnë mundësi që të arrihet marrëveshje mes prokurorëve dhe të akuzuarve. Me këto propozim ndryshime, në vend si deri më tani i dyshuari të ketë afat prej 15 ditë për dorëzimin e dëshmive, ai afat shtohet në 90 ditë, ndërsa kjo do të vlejë edhe për lëndët të cilat janë në procedurë në prokurorinë speciale, po kaqkohë i jepet hapësirë edhe procedurës së shkurtuar që të miratohet ky ligj vëmëror dhe BDI duhet të sigurojnë mbështetjen e 2/3 së deputetëve. Analistët dhe juristët vlerësojnë se propozimi për ndryshim të ligjit për procedurë penale është një hap skandalos që ndërmarrin partitë në pushtet. Sipas tyre, një veprim i tillë do ta vinte në pikpyetje efikasitetin e gjyqësorit e në veçanti gjykatën penale. Propozimi për ndryshim të ligjit për procedurë penale është një tjetër hap nga hapat e shumë skandaloz që i ndërmarrin partitë në pushtet, vlerësojnë njohësit e rrethanave juridike. Ata thonë se nuk ka asnjë dilemë se ky është një tentim që t'u mundsohet hapësirë për komoditet atyre që do t'jenë të ndjekur në të ardhmen afërt. Analisti Suat Misini tha se nuk ka asnjë dyshim se bëhet fjalë për një hap të cilin e ndërmerr partia, e cila paraprakisht mban peng shtetin dhe institucionet. Sipas tij, një gjë e tillë paraqet akt skandaloz i cili nuk duhet të lejohet në asnjë mënyrë. Tu ka ima 2-3 detaje ku është treba da gjë osvetlime. Këtu ka 2-3 detaje të cilat duhet i zbardhin. E para është koha. Koha është skandaloze dhe qartë tregon se pas 10 viteve, pikrisht tani, të bëhet një ndryshim i tillë. Kjo tregon qartë se bëhet tentim për mbrojtje të antarëve të tyre të ndjekur. Dhe në këtë kontekst, ju rikujtoj se kjo nuk është mënyrë e re. Një ditë para shpërbërjes së kuvendit para zgjedhjeve të 2011-s, u miratuan mbi 200 ligje, mes tjerash edhe ligji për procedurë penale, edhe atëherë ishte ndryshim me qëllim të caktuar. Ndërkaq juristi Osman Kadriu tha se një veprim i tillë do të vinte në pikpyetje efikasitetin e gjyqësorit e në veçanti gjykatën penale. Kadriu tha se një gjë e tillë është në kundërshtim me kushtetutën. Me këtë do kemi një zvarritje të procedurave, do të kemi anullime të procedurave të seancave gjyqësore penale. Dhe këtë kjo do të merë do me thanë një kafje të gjatë, sa që nuk do dihet se kur do të përfundojnë në procedura penale. Me qenë se këto procedura penale kanë lidhje me krizën politike, jam mendimit se duhet parlamenti dhe qeveria të sigurojnë një efikasitet të duhur në pushtetin gjyqësor, që të zbërthehen rastet penale-juridike, me qenë se këto raste krijohojnë lutem atë çka quhet krizë juridike. VMRO, DPMN dhe BDI kanë propozuar në kuvend ndryshime urgjente në ligjin për procedurë penale me të cilin shtohen afatet për palën mbrojtëse nga 15 ditë në 90 ditë dhe me të cilin jepen mundësi që të arrihet marrëveshje me prokurorët. Me këto propozime para se të sillet propozimi i prokurorisë, prokurori publik obligohet ta njoftojë të akuzuarin për hetimin ndaj tij dhe dëshmitë grumbulluara. Kallëzimi penal i prokurorisë speciale ndaj shefit të DSK Sasho Mjalkov dhe policeve të njësitit Alfa ende nuk ka arritur tek gjykata penale. Nga kjo gjykatë për televizionin Shenja thanë se nuk ekziston ligj që detyron marrjen në pyetje të dyshuarve, ndërsa prokuroria speciale nuk deshi të komentojë asgjë lidhur me rastin derisa të marrin përgjigjen nga zyrtare pra nga Këshilli Penal. Ndërkohë pritet edhe vendimi i Këshillit të Prokurorëve për Magjar Telekomin nëse do t'i jepet apo jo Janevës. Pas hapjes së lëndës së emëruar tortura lidhur me dhunën ndaj arrestimit të ish ministrit të brendshëm Lube Boshkovski, kërkesa e prokurorisë speciale për shqiptimin e masave për kujdes ende nuk ka arritur në adresë të Këshillit Penal. Nga gjykata themelore për televizionin Shenja thonë se ende zyrtarisht
nuk kanë marrë propozimin e speciales. Prandaj në momentin që do të vijë një kërkesë e tillë, gjykatësi do të vendosë nëse ka nevojë të thirrë në bisedë personat e dyshuar, si shefin e DSK-s Sasho Mjalkov, komandantin e njësitit special Alfa dhe 5 pjesar të tjerë të këtij njësiti, që janë detektuar në incizimet audio dhe video si dhunuesit e Boshkovskit. Kur të arrijë propozimi prokurorisë, do t'i dorëzohet gjykatësit në procedurën paraprake. Varësisht nga propozimi, në pajtueshmëri me ligjin për procedurë penale, gjykatësi do të vendosë nëse ka nevojë që t'i thirrë personat e dyshuar në bisedë. Por sikur në rastet e tjera të ngjashme, megjithëse se personat e dyshuar do të thirrën në bisedë. Thon nga gjykata themelore Shkupi 1. Prokuroria speciale thotë se nuk do të komentojë asgjë lidhur me këtë rast derisa të marrin përgjigje zyrtare të Këshillit Penal. Derisa nuk marrim vendim zyrtar nga Këshilli Penal, nuk do të komentojmë asgjë lidhur me këtë rast. Nuk ekziston detyrim ligjor për t'i marrë në pyetje të dyshuarit, por megjithatë, gjykata e merr vendimin përfundimtar, varësisht nga nevoja e procesit. Ende nuk kemi të njoftuar zyrtarisht se kërkesa jonë ka arritur tek gjykata themelore. Në momentin që do të kemi konfirmim, do t'ju njoftojmë. Sipas ligjit për procedurë penale, masat e kujdesit i propozon prokurori publik, ndërsa ato i shqipton gjykatës i procedurës paraprake me vendim të posaçëm. Gjykata çdo 2 muaj rishqyrton masat e kujdesit, nëse ato duhet vazhduar edhe më tej apo duhet të ndërpriten. Prokuroria speciale dje në konferencën për shtyp tha se nuk ka kërkuar paraburgim për Mjalkovin, pasi që nuk dyshojnë se ai mund të ikë nga shteti. E për policët përfshirë këtu edhe komandantin e njësitit Alfa, është kërkuar që t'ju shqiptohen masat të kujdesit dhe kufizime në kryerjen e detyrave të caktuara. Përveç torturës, Janeva me ekipin e saj do të nisin edhe hetimin për rastin Magjar Telekom, përkundër refuzimeve të Këshillit të prokurorëve për t'ia dorëzuar lëndën. Nesër ky këshill përfundimisht do të kumtojë nëse do t'ia dorëzojë Janevës lëndën që i ka kërkuar, në rast se ajo paraqitet në mbledhjen e këshillit. Megjithatë, prokuroria speciale ka vendosur që edhe pa lëndët e formuara nga prokuroria publike të hetojnë mbi bazën e materialeve nga bombat e opozitës. LSDM e mbështet propozimin ligjin për reforma në media të dorëzuar nga ana e shoqatave të gazetarëve, ndërsa PDSH pra thonë se marrveshja në grupin e punës nuk u arrit për fajin e partive në qeveri, VMRO, DPMNE dhe BDI, të cilat tentojnë të mbrojnë ndikimin e tyre që kanë në media. LSDM e mbështet propozim ligjin për reforma në media të dorëzuar në kuvend nga ana e shoqatave të gazetarve. Në konferencën për media, grupi parlamentari LSDM-s dhe partnerët e saj njoftuan se do të dorëzojnë propozim ligj për ndryshimin e ligjit për shërbime mediale audio dhe audiovizuale në procedurë të shkurtuar me kërkesë për mbajtjen e seancës urgjente në kuvend. Deputeti Goran Stugarevski deklaroi se mbështesin plotësisht propozimin e shoqatave të gazetarve. Çini e para me celos në suglasuajnë? Deri më tani, praktika në kuvend është se gjithmonë kur kemi pasur ndryshime të ligjit të dorëzuara nga deputetët, merr pjesë deputeti, respektivisht propozuesi ndryshimeve, ndërsa përfaqësuesit e qeverisë marrin pjesë kur qeveria është propozues. Sipas LSDM-s, pa rregullimin e mediave dhe pastrimin e listës zgjedhore, nuk mund të ketë zgjedhje korrekte dhe demokratike. Nga BDI, deputeti Artan Grupi deklaroi se procesi dhe reformat mediatike siç janë të propozuara nga ndërmjetësuesi Peter Van Houte nuk ishin të planuara nga të gjitha palët në mënyrë të barabartë. Sipas tij, problemi kryesor për çështjen e mediave mbetet tek Partitë Maqedonase. Ne do bëjmë përpjekje që më të mirën nga ato propozime të zotit Van Houte edhe ato që pranohen nga palët ti harmonizojmë me partitë politike, në veçanti partitë politike Maqedonase duhet të arrinë harmonizimin mes vete, por ne gjithsesi se përkrahim çdo proces që do ndihmon krijimin e një atmosfere korrekte, demokratike, në veçanti në sferën mediatike Maqedonase. Deputeti Grubi deklaroi se në propozimin e shoqatave të gazetarve janë anashkaluar në tërsi mediat shqiptare, ndërsa nga PDSH thonë se marrveshja në grupin e punës nuk u arrit për fajin e partive në qeveri, VMRO, DPMNE dhe BDI, të cilat tentojnë të mbrojnë ndikimin e tyre që kanë në media. Ne vazhdojmë të kërkojmë mediume të lira dhe të pavarura në tërsi, kurse për servisin publik në veçanti kërkojmë që pikë së pari të ndrohet emri nga Makedonska Radio Televizia, të ketë 24 orë program të veçantë në gjuhën shqipe me financim adekuat, si dhe heqjen e taksës radiodifuzive që është si bare panevojshme për qytetarët. Ata që i përkrajnë këto kërkesa, na kanë si partner edhe Partinë Demokratike Shqiptare. LSDM, BDI dhe PDSH nuk shprehën qëndrime konkrete nëse do të shkojnë në zgjedhje pa ligjin e mediave, pasi kjo çështje është një nga pikat kyçe e marrëveshjes së përgjinos.
Oda ekonomike Maqedonisë Veriperëndimore ka realizuar sot një trajnim për kompanitë që merren me prodhim ushqimore, qëllimi i të cilit ishte që kompanitë të njoftohen me mënyrat bashkohore të ruajtjes së ushqimit. Drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike të Maqedonisë Veriperëndimore Fatmir Bytyçi tha se kompanitë implementojnë standardet minimale për cilësinë e ushqimit, por theksoi se e bën edhe përpjekje për të përshtatur trendeve globale. Ai përmendi implementimin e standardit halal nga kompanitë, që është një mundësi e madhe për qasjen e tregjet të treta që fillojnë të hapin. Oda ekonomike Maqedonisë Veriperëndimore në bashkëpunim me kompanitë Zonel Software dhe Constant kanë realizuar një trajnim për kompanitë që merren me prodhime ushqimore. Në këtë aktivitet, kompanitë u njoftuan me mënyrat bashkohore të ruajtjes së ushqimit dhe ngrirjes që janë çelësi kyç i cilësisë dhe sigurisë së produkteve ushqimore. Drejtori ekzekutiv i OMVP-s, Fatmir Bytyçi, tha se kompanitë implementojnë standardet minimale që kanë të bëjnë me cilësinë e ushqimit, duke theksuar se ato gjithashtu bëjnë edhe përpjekje për të përshtatur trendeve globale. Kemi një numër të madh të kompanive të cilët implementojnë tani më standardin halal, jo vetëm si kërkesë ligjore, sepse nuk është kërkesë ligjore, por është një mundësi e madhe që i jepet ndaj tregjeve të treta të cilët kanë fillu duke u hapë. Por ne, si otë, por edhe kompanive gjithmonë një flasëm se duhet të kenë tendencë të rritjes punës së tyre dhe të implementimin të standardeve akoma më të lartë. E në ndërkohë, profesori universitar Misho Hristovski tha se në krahasim me disa nga vendet fqinje, Maqedonia ka ushqim më cilësor dhe se legjislatura jonë në përditshmëri pasurohet me rregullore të reja që ndjekin trendet bashkohore. Mendoj se megjithatë prodhojmë ushqim cilësor, trendi prodhimtarisë së produkteve organike gjithashtu ngrit besimin tek konsumatorët që të sigurohen produkte të sigurta. Nga OMVP, gjithashtu njoftuan për aktivitetet e radhës duke vënë theksin në publikimet mujore të informatorve ekonomik, juridik si dhe biznes informatorve në përmjet të cilve, mes tjerash mundësohet qasje më e lehtë deri tek informatat rreth burimeve alternative për financimin e bizneseve. Një ditë pas protestës së PD-s, policia Tiranës kallëzon penalisht pranë prokurorit përgjithshëm 9 deputet demokrat. Autoritetet pakistaneze kanë marrë në pyetje 5221 militant të dyshuar për sulmin me bombë ku humbën jetën mbi 70 persona. Do vazhdojmë mëtej me zhvillimet nga rajoni dhe skena ndërkombëtare. Një ditë pas protestës Partisë Demokratike kundër këndit e lojrave tek parku i liçenit artificial, policia Tiranës kallëzon penalisht pranë prokurorit të përgjithshëm 9 deputet demokrat. Ndaj 9 deputetve Flamur Noka, Ridvan Bode, Genti Strazimiri, Genc Polo, Albana Vokshi, Arben Ristani, Aslan Dogjani, Gert Bogdani dhe Edi Paloka janë ngritur 4 akuza me styre dhe organizim dhe pjesëmarrje në grumbullimin e manifestimeve të paligjshme. Ndërkohë që ndaj deputetit Genc Strazimiri është ngritur edhe akuza e armëmbajtjes pa leje. Përmes një njoftimi për shtyp, policia saktëson se deputetit i dallohet arma në brez, ndërkohë që ky i fundit duhet ta dorëzonte atë më 25 mars 2016. Policia thotë se veprimet e dhunshme të deputetëve të grumbulluar dje para hyrjes së kantierit në ndërtim, teksa tentuan dhe çan me forcë kordonin e policisë bashkiake, janë të dokumentuara me prova filmike, raport shërbimi dhe dëshmi të tjera. Ndërkohë dje u arrestuan edhe 13 aktivist demokrat. Policia Washingtonit ka gjetur 2 paketa të dyshuara pranë shtëpisë së bardh. Autoritetet bllokojnë zonën pas të shtënave të mbrëmshme në vend, njofton Reuters. Paketat u gjetën jashtë qendrës së vizitorëve të Kapitolit pranë bibliotekës së Kongresit Amerikan, tha policia në një deklaratë. Mirëpo një skuadër specialistësh të bombave kishin zbrazur njërën nga paketat të dyshuara. Kryeqyteti i SBA-s vazhdon të mbetet i mbyllur për shkak të rrezikut nga ndonjë sulm tjetër. Megjithatë, dje u qelluan nga policia personi që gjuajti me armë në drejtim policisë duke lënë një policë të plagosur. Mori fund pas gati 5 orësh historia rrëmbimit të avionit egjiptian i cili ishte nisur nga Aleksandria me destinacion Kairo. Avioni i pluturimit MS-181 me 81 pasagjer në bord bëri ulje të detyruar në aeroportin Larnaka të Kipros. Rrëmbyesi i tha pilotit se kishte një elek me eksploziv në trup, por do të jenë zyrtarët që do të caktësojnë më vonë vërtetësinë e këtij fakti. Pas negociatave u arrit të liroheshin pengjet dhe historia rrëmbimit të mbylloi me daljen e pengmarrësit nga avioni me duart lart. Prezidenti i Kiprit deklaroi se nuk ka të bëjë me një rast terrorist,
Kryeministri egjiptian tha se autoritetet do të marrin në pyetje pengmarrësin për të zbuluar motivin e këtij rëmbimi, ndërkohë një zyrtar nga Kipria hedh dyshime për gjendjen mendore të rëmbyesit, duke shtuar se mund të jetë me probleme mendore. Autoritetet pakistaneze në rajonin e Panjabit kanë marrë në pyetje 5221 militant të dyshuar pas sulmit të tmerrshëm me bombë në Lahore, ku 70 persona u vran dhe mbi 300 të tjerë u plagosën. Sulmi ndodhi më 27 mars nga personat panjohur deri më tani, duke u aktivizuar një bombë lek në parkun Gulshan Iqbal në këtë qytetin e Panjabit Lahore. Përgjegjësinë për sulmin e ka marrë Jamatul Ahrar, një grup i lidhur me talibanët e Pakistanit, duke theksuar se qëllimi i sulmit ishte kremtimi i pashkëve që u festuan të djelen. Ministri i drejtësisë Panjabit Rana Sanaullah deklaroi sot se për shkak të hetimit të sulmit të djelen janë marrë në pyetje 5221 persona, ndërsa 216 janë mbajtur më gjatë në bisedë. Sipas tij, në 24 orët e fundit, policia pakistaneze ka kryer 56 operacione zbulimi, ndërsa njësia për luftën kundër terrorizmit ka kryer 16 bastisje. Pakistani pas këtij sulmi shpalli 3 ditë zije. Sipas një raporti të Fondit për Fëmijët pranë OKB-s, UNICEF, në dit pra 6 fëmijë humbin jetën ose plagosën në Jemen, ndërsa fëmijët e moshës 10 vjeçare detyrohen të luftojnë. Përfaqësuesi për Jemenin pranë UNICEF-it Julien Harneys, duke lidhur me anë të një telekonference gjatë një konference për shtyp në zyrën e Gjenevës dhe detajet mbi këtë raport. Harneys tha se vetëm gjatë vitit të fundit 134 fëmijë kanë humbur jetën në Jemen. 1256 të tjerë janë plagosur. 61% e tyre kanë humbur jetën ose janë plagosur gjatë sulmeve vajrore. Sipas UNICEF-it, 320.000 fëmijë sëmuren ose gjenden përballë dekjes për shkak të mungesës ushqyerjes së rregullt. Raporti thot gjithashtu se çdo vit rreth 50.000 fëmijë humbin jetën pa mbushur moshën 5 vjeç. Në raport thuhet se rreth 5 milion fëmijë kanë nevojë për ndihmën humanitare në Jemen. Përfaqësuesja e shpresave të Maqedonisë rikthen shpresat e futbollit të vendit tonë. Në një sondazh të kryer nga portali Gjerman Sport 1, fanella kombëtarës së Shqipërisë është gjetur më e bukur e kampionatit evropian. Në vazhdim të ndëruar shikues, do të ndjekim zhvillime sportive për cilat sonte do në plas kolegu Faton Zylvari, Faton përshëndetje, dhe cilat janë më trejat nga ndeshja e shpresave të Maqedonisë. Sigurisht shpresat e Maqedonisë mbrëmë bën një rezultat historik duke barazuar 1-1 në Francë, në Leman me Francën, duke mbajtur shpresat gjallë për kualifikim, por gjithsesi duke dhënë një impakt të fuqishëm me barazim në transfer, që sigurisht ekipin përfaqësues të Unjës së Njëshit Maqedonisë e lënë në lojë për kualifikim. Ndërkohë në këtë moment Maqedonia është duke përballur në Shkup me përfaqësuesen e Bullgarisë në një takim kontrollues, nga ndërsa pak më vonë Shqipëria në një tjetër test do të luajë në transfertën me Luksemburgun. Sigurisht me rezultatet e këtyre ndeshjeve më vonë, ndërkohë ne pas sigurisht së shkurt do ju njoftojmë me lajmet e sportit të përgatitura për sonte. Përfaqësues e futbollit të Maqedonisë sonte nga ora 19 në stadiumin Filipi II në Shkup është duke u përballur me përfaqësuesen e Bullgarisë në takimin e dytë kontrollues të paraparë për muajin mars. Kujtojmë që para një jave Maqedonia u mund 1-0 në koper nga Slovenia, ndërkohë që ky takim i sonçëm i jep mundësi ekipit përfaqësues që të provojë dhe të përmirësojë imazhin. Pas 27 minutave lojë, rezultati është 0-0. Përfaqësuesi i shpresave të Maqedonisë rikthen shpresat e futbollit të vendit tonë duke premtuar se në të ardhmen mund të kemi një përfaqësuese që mund të shtyhet në rang me shumë përfaqësuese të forta europiane. Fokusimi i të gjitha medjave është përqendruar tek të përzgjedhurit e Blago Jamilevski, të cilët pas barazimit 1-1 në ndeshjen e mbrëmshme kundër Francës të zhvilluar në Leman, morën shumë lëvdrata dhe vlerësime si nga mediat vendore po ashtu edhe nga ato europiane. Përfaqësuesi i shpresave të Maqedonisë është në gara kualifikuese për kampionatin evropian 2017 për moshat 9-21 vjeç, që do mbahet në Poloni, të cilat aktualisht rënditen në pozicionin e tretë të grupit të tretë me 9 pikë të tubuara, përderisa pretendojnë që të arrijnë vendin e dytë, që aktualisht e mban Islanda me 12 pikë, ku këta të fundit javën e kaluar në Shkup barazuan pa gola. Shpresat e Maqedonisë janë pritur me shumë eufori në arritjen e tyre nga Franca, ndërsa seleksionuesi Milevski nuk ka fshehur kënaqësi nga rezultati i arritur.
iskreno pyeshi zhallën za natpërvojën së Islandit. Sincerisht më vjen keq për ndeshjen me Islandën, pasi që luajtëm një ndeshje mjaft të mirë përballë një përfaqësuese e cila ka një ndër ekipet më kualitative në Evropë. Mendoj që jo vetëm unë, për çdo kush i cili e don të mirën në futbollin e Maqedonas, duhet të ndihet krenar me futbollistët pasi që mbrëm treguan një lojë mjaft të bukur. Me pauzën javore në kampionat për shkak të programit të ndeshjeve miqësore ndërmjet përfaqësuesve të ndryshme europiane, misioni mbrëmshëm Sportmani u përkushtua pikërisht më shumë në përfaqësueset e vendit, për të cilët komentuar Nebi Mustafi, Ogrin Doçinovski. Ndërkohë Xhira 24 në Ligën e Futbollit Vendor do na sjell derbin Shkupi Vardar, ku Jasir Hasani si pjesë e këtyre të fundit tregoi objektivat e skuadrës për këtë sfidë. Infrastruktura dhe terrenet jo të mira për zhvillimin e futbollit cilësor ka qenë tema që shumë herë është debatuar jo vetëm në Sportmania, por edhe në shumë emisione tjera vendore, por edhe për krah debateve të shumta, nga futbollistët, trajnerët, por edhe nga drejtorët e klubeve, nuk ka pasur ndonjë ndryshim. Ndërsa ish futbollisti të tovar Nebi Mustafi, në emisionin e mbrëmshëm apeloi që tema e terreneve të mos debatohet në për emisione, por e njëjta të drejtohet tek njerëzit kompetent për këtë çështje. Duhet bëhet presion të njerëzit kompetent për të rregulluar infrastrukturën, edhe kjo në për emisione duhet flitet më shumë, bile edhe lojtarët nuk duhet t'i lësh shumë të flasin për terrenin, mirë po të flasin më shumë për performancën e vet, aspektet teknike, të flasin për ndikimin e trajnerit në përndeshje të caktuara, të flasin për organizimet e klubeve, sa profesioniste janë, çfarë mundësish japin domethënë për lojtarët, sa ka ndikim domethënë e gjithë strategjia, vetë një klubi në atë që shfaq ekipi gjatë ndeshjes, edhe jemi më afër Evropës. Ndërkohë gazetari gazetës Makedonski Sport, Ognjen Doçinovski, tha se përfaqësuesës së futbollit të Maqedonisë i nevojitet të tregojë rezultate të mira në ndeshjet kualifikuese. Toa e dobro? Ajo është e mirë. Ndeshjet miqësore janë të mira, si për seleksionuesin dhe atmosferën në ekip që jep një frym të re, por asgjë më shumë. Ne duhet në ndeshje kualifikuese të tregojmë atë që dim, tek të cilat për fat të keq jemi shumë të dobët. Ndërkohë futbollisti Vardarit Jasir Hasani 6 ditë para derbit kundër Shkupit beson se në Çajir do të marrin 3 pikët e rradhës, edhe pse nuk do të jetë lehtë. Sipas meje dhe me thru se tash kemi në Çajir, në stadionin Çajir, aty kam pas shumë tifoz. Edhe kam e konë një ndeshje shumë e madhe për ne, edhe unë besoj se nuk da kemi shumë lehtë, por ne do të hapim maksimumin kudo që të jenë, ndash në Çajir apo tjetër event ku të luna, unë besoj se në Çajir do dalim fitues. Emisioni Sport Mania vjen çdo të hënë në televizionin Shenja nga ora 22:35 me të reja, të risi dhe të gjitha problemet që rrethojnë sportin vendor dhe atë ndërkombëtar. Në një sondazh të kryer nga portali German Sport, një fanella kombëtare së Shqipërisë është zgjedhur më e bukur nga 24 përfaqësuese që janë pjesë kampionatit evropian në Francë. Në sondazhin kanë votuar me mira persona dhe në fund fituese doli fanella kombëtare shqiptare me 26.000 vota, ndërsa e dyta u rëndit fanella turqisë me 2.000 vota më pak dhe e treta ajo gjermane. Fanellat e reja të kombëtares shqiptare janë dizajnuar nga firma e njohur italiane Macron me një dizajn të ri me shqiponjën të vendosur në mes të tre fanellat në të tre ngjyra. Kombëtara kuqezi luajti për herë të parë në fanellën e re të bardhë në ndeshjen miqësore ndaj Austrisë ditën e shtunë, në cilën humbën me rezultat 2-1, ndërsa sondën ta zhvillojnë miqësorën e dytë me Luksemburgun me fillim në orën 20:30. Pas Federerit dhe Nadalit nga turneu i Masters i Miami-t është eliminuar dhe britaniku Andy Murray, pasi u mund në raundin e tretë nga tenisti bulgar Grigori Dimitrov. Murray e nisi mirë sfidën duke fituar në setin e parë me 7-6, por në dy setet tjera Dimitrov u tregua më i mirë duke fituar me 6-4 dhe 6-3, si dhe kret ndeshjen me rezultat 2-1. Dimitrov në raundin tjetër do përballet me francezin Gil Monfils, i cili nga ana tjetër eliminoi në dy sete uruguayanin Pablo Cuevas. Nga këtë turneu eliminua dhe Wilfred Tsonga, i cili pasoi disfat nga Roberto Batista me rezultatin 2-1. Ndërkohë kalimin në raundin e 4 siguroi Kei Nishokiri, i cili mundi Aleksandar Dogelpovin me rezultat 2-0 në sete 6-2, 6-2. Në konkurrencë të femrëve, Serena Williams i dha lam të mirën turneu të Miami-t, pasi u eliminua nga Kuznetsova me rezultatin përfundimtar 2-1 në sete. Këtu të ndëruar shikues, kemi përfunduar me lajmet e sportit për sëndë. Ju falenderoj për momentin, bashmiru pafshi. Dhe sigurisht këtu edhe do përmbyllim këtë edicion qendror të lajmeve të ndëruar shikues. Falenderoj që na ndoqët gjatë këtyre minutave. Mirupafshim.